Shqipëria po vijon të përjetojë suksesin e ri turistik me shifra që shënojnë jo vetëm rritje të përgjithshme, por edhe zhvillime të veçanta që e bëjnë panoramën e hyrjeve të huaj më të larmishme dhe më interesante se kurrë. Nga janari deri në gusht të vitit 2025 në vend kanë hyrë mbi 8.9 milion vizitorë, një rritje prej 5.2% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Pesha më e madhe se zakonisht i takon Kosovës. Më shumë se 3.3 milion shqiptarë të Kosovës kanë hyrë në Shqipëri në 8 muajt e parë të vitit, por rritja është thuajse e pandjeshme me vetëm 0.6%. Kjo tregon se ky treg është tashmë i konsoliduar dhe nuk ka shumë hapësirë për shpërthime të reja. Në të kundërt, Maqedonia e Veriut ka shënuar një rritje të ndjeshme me 10.1%, ndërsa Greqia edhe më lart me 11.5%. Mali i Zi mbetet në rritje të lehtë me 4.6%, por ndërkohë fqinjët mbeten shtylla kryesore e turizmit hyrës në Shqipëri, duke ruajtur peshën tradicionale në këtë treg. Në Europën Perëndimore ka ndodhur një surprizë e madhe ku Franca ka rritur hyrjet me 43.9%. Një rritje e tillë e vendos Francën mes tregjeve më të gjalla të momentit. Po aq domethënëse është dhe Gjermania që ka shënuar një rritje prej 21% dhe ka kaluar shifrën e 300.000 vizitorëve. Mbretëria e Bashkuar dhe Holanda gjithashtu kanë shënuar ecuri të mirë, ndërsa Austria, Belgjika dhe Çekia ruajnë një rritje të qëndrueshme. Megjithatë, jo çdo treg europian ka reaguar njësoj. Polonia që në pamje të parë të jep përshtypjen e vendeve me rritje në fakt ka rënë me mbi 10%, duke shënuar një humbje të dukshme në krahasim me vitin e kaluar. Edhe Rumania ka rënë me 7.5% dhe Spanja me 4.3%. Tregjet e reja kanë sjellë befasitë më të mëdha. Izraeli është shembulli më i qartë nga vetëm 6800 hyrje në vitin 2024, numri i vizitorëve izraelit ka kaluar në 45.700, duke shënuar një rritje domethënëse prej 570.7%. Ky shpërthim tregon përhapjen e një tregu me potencial të madh që deri dje ishte thuaj inekzistent. Po aq mbresëlënëse janë dhe shifrat nga India ku hyrjet janë rritur me gati 70% si dhe Egjipti që ka shënuar një rritje prej 68%. Edhe Danimarka.